Festivali i teatrit bashkohor i titulluar Mediums nga aktorja Emma Andrea vjen për herë të parë në Tiranë. Kjo ngjarje kulturore që mbledh artistë e trupa teatrore synon të kthehet në një iniciativë jetore duke vendosur Tiranën dhe Shqipërinë çdo vit në dinamikat e artit bashkohor. Vet aktorja në një intervistë për Euronews Albania theksoi se ky festival do të ketë shfaqjen nga Greqia, Italia, Turqia e Sarajeva. Po ndodh për herë të parë që të zhvillohet një festival i teatrit bashkohor kontemporan. Urojmë të jetë një festival jetë gjatë. Do të ketë shfaqje nga shtetet të ndryshme, sepse ne besojmë që teatri s'ka kufin, s'është i ajri. Do të ketë Shqipëri, Sarajevë, Turqi, Kosovë. Trupa turke në fakt vjen me një shfaqje interesante, e cila na lidh shumë fort. Mes tjerash ajo tregoi se cili është qëllimi i këtij festivali që do të mbahet për qytetarët e vendit tonë. Të rritemi me sa më pak frustrime, me dashurinë për kohën që jetojmë, e t'i pranojmë, t'i duam gabimet dhe të mirat që kemi si pjesë e botës. Të prezantoj Shqipërinë nga Klaus Martini është shfaqja e parë e Mediums. Kjo shfaqje tregon takimin mes një djali 20 vjeçar i emigrantëve shqiptar dhe The Dream of a Thing nga Pier Paolo Pasolini, një korrespondencë imagjinare që e çon atë të tregojë historinë e migrimit të prindërve të tij, legjenda të përcjellën nga gjyshërit, vallët dhe ceremonitë.